Një foto një dasme kaotike dhe çuditshme ka ndodhur. Po kush ishin ata dhe çfarë ndodhi me ta? Le ta eksplorojmë së bashku. Thellë në pyjet e erta, në një vend të rrezikshëm, ishte një hotel i veçantë dhe i frikshëm me emrin Transilvania. Ky vend i përkiste kontit të madh Dracula, mirëpriste vetëm të ftuar për bindësh për t'u vizituar. Derisa vajza e tij e dashur, Mavis, ra në dashuri me një djalë njerëzor dhe guxoi të kapërcejë sfidat panumurta për të provuar dashurinë e tyre. Më në fund, Dracula e lejoi të dy të martoheshin dhe ra dakord të mirëpriste njerëzit që të jetonin këtu. Pasi organizoi dasmën për vajzën e tij, Dracula mendoi se Ita do të ishte gjithmonë e qetë dhe e lumtur. Por gradualisht, a i zbuloi se Mavis ishte gjithmonë kurioze për jetën moderne të njerëzve. A i ishte gjithmonë e umbur në pajisjet elektronike, duke dashur të udhëtonte në botën njerëzore, duke jetuar në një stil modern, pa magji. Ndërkohë, për Draculën, hoteli Transilvania dhe gjërat e mbushura me magji ishin vendet më interesante. Megjithatë, dallimet në opinione e interesa midis të dyve vetëm sa u rritën dhe askush nuk donte të dëgjonte apo të ndjente pozitën apo ndjenjat e tjetrit. Prandaj Jonathani gjithmonë duhet të ndryhynte për të zgjidhur problemet, konflikte dhe mosmarrveshjet midis Drakulës dhe vajzës së tij. Edhe në datëlindjen e tij. E dashurbi, ne kemi gjithmonë traditën të festojmë datëlindjet duke luajtur bingo me një grup mostrash, duke bërë një festçaj. Por babi, Jonathan ishi njëri modern, kështu që ai patjetër do t'i pëlqejë këtë lloj festash dhe pajisjesh për ditëlindje. Ndërsa Jonathan ishte i mërzitur për debatin midis Drakulës dhe vajzës së tij, paprit mas u shfaq shoqja më e mire Mavis dhe mbesa e Wayne Wickut, Emma. Përshëndetje Hotel Transilvania, unë isha në një udhëtim. Kam dëgjuar se sot është ditëlindja e bashortit të Mavis, kështu që kam një dhuratë. Emma, ti u ktheve. Të lutem, më ndihmo të këshilloj Mavisit disa fjalë. Emma, ti u ktheve. Të lutem, më ndihmo ta këshilloj babi me disa fjalë. Emma ishte hutuar për atë që po ndodhte dhe duhet të dëgjonte debatin midis Drakulës dhe vajzës së tij. Edhe stili modës i Emës ishte disi ngjashëm me njerëzit. Kështu që Mavis admironte atë dhe donte të zotëronte këto veshje. Miushja ime vogël, nuk mund të veçesh ato lloj rrobash siç bëjnë njerëzit. Është shumë e çuditshme. Dhe kreci ishte papërshtatshme për stilin ton elegant dhe të sofistikuar. Por unë nuk jam një fëmijë i vogël. Dua të bëj edhe gjëra që më pëlqejnë. Të lutem, mos më ndalo më hobit e mia. Fatkeqësisht, kur Dracula dhe vajza e tij u grindën, ata shkatëruan dhuratën e Emës për Jonathanin. A mundet të dëgjojnë të gjithë mendimet e njëri tjetrit për pak? Unë dua vetëm një datëlindje argëtuese me të gjithë. Megjithatë, nëse të gjithë vazhdojnë debatojnë kështu, unë do të shkojnë në dhomën time. Dhe derisa të dy të jeni të gatshëm të dëgjoni dhe kuptoni këndvështrimet e njëri tjetrit, atëherë ejani të më gjeni. Më pas, Jonathani u kthye në dhomën e tij, ndërsa Dracula dhe Mavis vazhduan të mendojnë për kaosin e fundit. Ndërkohë Emma buzqeshi në mënyrë misterioze dhe u largua. Të nesërme, kur Dracula dhe vajza e tij erdhën për t'i kërkuar falje Jonathanit, ata nuk dëgjuan asnjë përgjigje nga ai. Të dy u shqetësuan dhe u përpoqën të hynin në dhomën e tij. Por gjithçka që gjetën ishte një dhomë e çrregullt dhe Jonathani ishte zhdukur. Më pas, ata gjetën një letër të lënë qëllimisht atje pranë. Mavis, nuk e kisha menduar kur se do të kisha një burr kaq interesant njerëzor, por duke si kur babai dhe djali yt nuk e duan shumë Jonathanin. Kështu, e çova në një vend më të mirë për të jetuar. Dracula dhe Mavis vëzhguan gjurmët përreth dhe zbuluan gjurmët e Emës që çonin në strehën e saj në anën tjetër të pyllit. Ndaj, edhe pse të dy, babe bi ishin ende të zëmëruar, ata duhet të bashkëpunonin me njëri tjetrin për të gjetur Jonathanin. Fatkeqësisht, sot dielli po shkëlqente. Rrezet e diellit ishin një nga dobësitë e vampirëve si Dracula dhe vajza e tij.
Dracula ishte shqetësuar se si të udhëtonte në diell. Kur Mavis shpejt gjeti pasqyrën magjike dhe përdori atë me ilaçin. E dashur, çfarë po bën? Tani për tani unë dhe Jonathani sapo i dham pasqyrës magjike një punë të re. Që do të thotë për të ndihmuar atë të bëhet një smartphone si njerëzit. Dhe shiko, pasqyra magjike po më ndihmon të porosis një karrocë me kuaj. Në pak kohë, një karrocë me kuaj mbriti në portën e Hotel Transilvanis. Nuk e prisja që përmirësimi disa artikujve magjik në pajisje teknologjike për komunikim do të ishte kaq interesant dhe i përshtatshëm për njerëzit. Kjo është arsye pse më pëlqen jeta njerëzore si kjo. Pasi udhëtuan një distancë, Kali papritmas ndaloi dhe nuk mund të vazhdonte më. Dracula dhe vajza e tij pan jashtë dhe vështruan kudo shkure me gjemba, duke bërë të vështirë kalimin. Për më tepër, vendi ishte një labirint me gjemba, ku që ata nuk mund përsaktonin drejtimin për televizor. Prandaj Dracula i dha mantelin e tij Mavisit. Ndonë se unë dhe baba im po grindemi akoma me njëri tjetrin, po të mos e kishte këtë mantel, edhe ai do të preke nga rezet e diellit. Nuk mund ta le të vuaj. Kur Mavis ishte gati t'i kthente mantelin Drakulës, ai e ndaloi me shpejtësi. Në fund të fundit, unë jam një vampir mira vjeçar, kështu që magjia dhe qëndrueshmëria ime janë më të mira se tëndet. Përveç kësaj, kjo dritë e vogël e diellit nuk do të ndikojë në magjinë dhe shëndetin tim. Pas kësaj, Dracula u përpoq të fluturonte përpara për të pyetur për situatën e Jonathanit me krijesat e çuditshme të emës. Në fillim, ata nuk dhanë asnjë informacion për vendodhjen e Jonathanit, gjë që e zemëroi Draculën. Megjithatë, Dracula përdori shpejt fuqitë hipnotike të vampirit për t'i bërë ata t'i tregojnë rrugën Jonathanit. Ndonjëherë përdorimi i magjisë është vërtet efektiv dhe i shpejtë në këtë situatë. Natyrisht, zemër, por përpara, as performanca me pasqyrën tënde magjike nuk ishte e keqe. Dracula buzqeshi dhe eci përpara me Mavis. Më në fund, Dracula dhe vajza e tij gjetën shpellën e emës, por kur hyn brenda, pan Jonathani duke u detyruar të martohej me të. Mavis e zemëruar nxitoi drejt emës. Por Ema urdhëroi menjëherë bashkëpunëtorët e saj të përdornin pasqyra për të reflektuar dritën e diellit dhe për të bërë Mavis të paaftë të lëvizte. Dracula u shqetësua dhe u kap nga paniku kur e pa këtë, por më pas pa pasqyrën magjike të Mavis aty pranë. Pa dashur, Dracula u përpoq të përdorte pasqyrën magjike dhe shpejt porositi një ombrell gjigante. Shumë shpejt, një pako u dërgua në shpellën e emës për befasinë e Drakulës. Më pas, ai e përdori me nxitim për të mbrojtur vajzën e tij nga rrezet e diellit. Nuk e prisja që këto gjëra të ishin kaq shumë si magji. Është shumë i mirë dhe mund të kërkoj lehtësisht çdo gjë që më nevojitet. Nëse ka kohë në të ardhmen, unë gjithmonë dua të eksploroj botën moderne me ty dhe Jonathanin. Unë jam shumë e gatshme ta bëj këtë. Megjithatë, Emma ende refuzoi të liroj Jonathanin ndaj dyshes së babebi të Drakulës. Për çfarë po qëndron atje? Nxito dhe grise atë çadër. Dracula, i tërbuar, i paushrit për t'i friksuar. Por kjo jo vetëm i bëri ata më agresiv, duke sulmuar ndaj tyre, sepse këta uqër gjithmonë të riqeshin dhe stimuloheshin nga gjërat që ishin të kuqe. Prandaj, Mavis shpejt kërkoi nga pasqyra magjike të krijonte një rreze lazer të kuqe për të nënshtruar uqërit. Dërsa Mavis filloi të krijonte lazerin nga pasqyra, si Ema ashtu dhe vartësit e saj uqër ishin të emocionuar, duke ndjekur rrezën e lazerit. Duke përfituar nga kjo mundësi, dyshja babe bi fluturuan me shpejtësi drejt tyre dhe rëzuan se cilin, duke shpëtuar Jonathanin. Por kur Mavis ishte gati të godiste emën, Jonathanin ndryri. Mavis, të lutem, ndalo. Kjo ishte vetëm një sfidë që ne e kishim planifikuar. Çfarë? Doli që Jonathani
për të shmangur zëmërimin e Drakulës dhe babait të tij me njëri tjetrin, kishin kompletuar me emën për ta rëmbyer dhe për të partuar marrëdhënien e tyre si më parë. Më falë që nuk ta dhash këtë më herët, Mavis. Është në regull. Faleminderit të dyve që na ndihmua të kuptojmë se teknologjia dhe magjia kanë të dyja pikat e forta dhe të dobta. Ajo që duhet të dim është se si ti përdorim ato në mënyrë të përshtatshme dhe efikase për të përfunduar detyrën. Dhe mësimi i rëndësishëm është se në një familje, babalarët dhe fëmijët gjithashtu duhet të marrin kohë për të ndarë dhe kuptuar përvojat e njëri tjetrit, si dhe të mos jenë shumë konservator me atë që duan, duke shkaktuar dëme në opinionet dhe preferencat e të tjerëve. Më në fund, familja Dracula ishte në gjendje të pajtohej me njëri tjetrin dhe të përgatitej për gjëra të reja në të ardhmen. Një kontratë mes një vajze të bukur dhe një goblini të shëmtuar, çfarë shkëmbyen? Le ta zbulojmë tregimin e sotëm me prallat e Uoas. Njëherë një kohë ishte një vajze e re e sjellshme që quhej Andrea. Ajo jetonte së bashku me nënën e saj në një shtëpi të vogël. Ato thjesht bënin një jetë të lumtur dhe të qetë ditë pas dite. Derisa një ditë, nëna e Andreas u sëmur. Ajo provoi të gjitha mënyrat për të kuruar nënën e saj, por nuk pati asnjë përmirësim. Duke parë nënën e saj duke u dobësuar gradualisht, Andrea u dëshpërua shumë. Por ajo nuk u dorëzua. Vendosi të shkonte dhe të gjente mjekët më të mirë në vende të tjera. Një plak në fshat i tha asaj të gjente goblinin që jetonte në një mal 6 milje larg. A imba se mund të ndihmonte maman e saj. Andrea, duhet të shkosh në atë mal. Do të kërkosh një goblin që jeton atje. A i mund të ndihmoj. Andrea falenderoj plakun dhe vazhdoj më tej. Ajo kaloi një rrugë shumë të gjatë afër një pyllit të dendur dhe më në fund të mbëriti në strehen e goblinit. Andrea pa për para një yrje të madhe shpele dhe vendosi të futej brenda. Duke yrë brenda në shpell, ajo pa një goblin me një figurë të vogël dhe një fytyrë të shumtuar që ishte ulur pranë zjarrit. Andrea ju afrua dhe tha përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Andrea që jetoj në një fshat 6 milje larg. Më vjen keq që të shqetësoj tani. Goblini u kthye dhe e pa me irritim. Për çfarë ke ardhur këtu? Andrea i tregoi goblinit për nënën e saj dhe kërkoi ta ndihmonte. Pasi dëgjoi fjalët e sinqerta të Andreas, goblini u mendua për pak. Dhe pastaj u duk i gëzuar. Mirë, do të ndihmoj, por duhet të shkëmbejnë diçka. Unë nuk mund të ndihmoj falas. Ke ndonjë gjë të vlefshme? Si ari apo argjendi? Unë nuk kam ndonjë gjë të vlefshme me vete, por nëse do të shpëtosh nënën time, unë do të isha ndihmësja tënde. Në rregull? Me të dëgjuar këtë, goblini nuk ishte dakord dhe sugjeroi një kusht. Nëse po, atëherë duhet të nënshkruash një kontratë, por nëna jote të shërohet, emri jot do të më përkas mua. Andrea donte shumë të ndihmonte nënën e saj. Prandaj, ajo u pajtua më një herë me kushtin e goblinit dhe nënshkroi kontratën. Pasi nënshkroi kontratën, ajo i tha lamtumir goblinit dhe u kthye në shtëpi. Goblini po buzëqeshte pasaj, më në fund ai kishte një emër të dur. Duke u kthyer në shtëpi, Andrea ishte shumë e lumtur kur pa nënën e saj të shëruar dhe duke ecur përreth. Ajo shkoi për ta përqafuar, por ishte e çuditshme që nëna e saj nuk e pa Andrean dhe as e ndjeu se ajo ishte aty. Ajo bërtiti në mënyrë që nëna e saj të dëgjonte, por asgjë nuk ndodhi. Andrea vrapoi e tmerruar, u përpoq të fliste me njerëz të tjerë, por ashtu si nëna e saj, askush nuk mund të dëgjonte se çfarë thoshte ajo. Papritur, Andreas i kujtua kontrata. Doli që goblini nuk mori vetëm emrin e saj, por edhe identitetin e saj gjithashtu. Që atëre, ajo ishte një ije e padukshme brenda fshatit të saj dhe ishte e dëshpëruar çdo ditë. Nga ana tjetër, pasi mori emrin e Andreas, goblini u zhndrua në të dhe shkoi në shpinë e Andreas për të jetuar. Me natyrën e tij të keqe, tinzare, goblini vazhdoi të bënte gjëra të këqija dhe krijoi urrejtje midis fshatarëve. Fshati Andreas dikur ishte i qetë, të gjithë shkonin mirë me njëri tjetrin. Që nga ardhja e goblinit, ai vazhdoi të ndante të gjithë njerëzit dhe i bëri ata të urejnë njëri tjetrin. Gjithashtu ai dëmtoi nënën e saj dhe nuk u interesua fare për të. Ajo shiti të gjitha në shtëpinë e saj dhe madje dhe gjerdanin me perla të babait Andreas, që e dëshpëroi shumë nënën. Andrea u tërbua. Ajo erdhi të shikte goblinin dhe i kërkoi të mos bënte më keq.
Duke i kërkuar ti kthente dhe emrin. Më mashtrove që të përdori emrin tim dhe të dëmtoje të gjithë. Ma kthe emrin tim tani. Ti tashmë ke nënshkruar një kontratë. Atëherë nuk është aq lehtë të rimarrësh emrin tënd. Andrea vazhdoi ta binte goblinin me shpresën se do t'i kthente emrin. Mirë, mund ta kthej emrin, por ti duhet të kalosh dy sfidat e mia. Nëse u mbet, duhet të më zvendësosh mua duke u bërë goblini shëmtuar, që jeton në shpellë dhe urrehet nga të gjithë. Sfida e parë ishte të mposhte tigrin e bardhë të egër që jetonte brenda në pyll. Andrea pranoi sfidën dhe shkoi në pyll për ta gjetur. Tigri bardhë ishte i madh dhe i egër, dhe ajo kur nuk mund ta mposhte atë me forcën e saj. Prandaj, ajo gjeti një mënyrë tjetër. Andrea e gjeti tigrin dhe u përpoq t'i afrohej. Tigër, ta admiroj shumë për fuqinë tënde të pamposhtur, por këtu është një tigër tjetër që të shau dhe supozoj se nuk ja që forca e i. Tigri i bardhë u zemërua shumë kur dëgjoi këtë. Uria e tij përfitore u rrit në çast. Ma sill tani, dua t'i jap një mësim. Është shtrirë atje, duhet të shkosh atje tani. Tigri i bardhë pa projën dhe pa një tigër tjetër atje. Ai u lëriti dhe tjetri u lëriti gjithashtu. Tigri sulmoi me inat me dhëmbët e tij, më pas rrëshqiti dhe u rrëmbye nga uji. Vajzë mirë, të lutem më ndihmo. Do ta vlerësoj këtë për gjithë jetën time. Me natyrën e saj të mirë, Andrea ndihmoi tigrin me një kush që ai duhet të shkonte larg, në mënyrë që goblini të mos bulonte se tigri ishte ende gjallë. Për më tepër, tigri nuk duhet të dëmtonte me njerëzit. Tigri u prek nga mirësia e Andreas. Ai i dha asaj një nga dhëmbët për t'ia treguar goblinit dhe gjithashtu për ta mbrojtur atë në situata të rrezikshme. Andrea mori dhëmbin dhe i tha lam të mirë tigrit. Kur u kthye në fshat, Andrea tregoi dhëmbin goblinit. Unë munda tigrin e bardhë dhe përfundova sfidën tënde të parë. Shumë mirë. Nuk mund të presë që ti të kapërcesh një sfidë kaq të vështirë. Përgatite vetëm për finalen. Goblini i dha sfidën e dytë asaj. Ti je thjesht me fat, por këtë herë nuk do ta lejoj të ndodh. Unë do të bëj një magji që të gjithë të mund të shohin. Nesër në mëngjes, ne do të qëndrojmë përballë saj dhe ajo mund të tregojë se kush është vajza e saj. Do të ta kthej emrin. Të nesërmen, ajo dhe goblini qëndruan para nënës së saj në dëshminë e fshatarëve. Të dyja u përpoqën të provonin se ishin vajzat e mamas, e cila nuk e dinte vërtet se kush ishte saktësisht. Pa pritur, mamasi erdhi një ide. Vajza ime është shumë mirënjohëse ndaj prindërve. Nuk do të më lërë kur të bëj punën e vështirë. Duhet ta provoj këtë tek të dyja. E dashur, dukesh e lodhur tani. Më lërë të gatuaj ushqim dhe të laj rrobat për ty. O, nëna ime dashur, je njeriu më i madh në tokë. Por nuk pritej që ajo të shkonte te Andrea dhe të thoshte saktësisht. E dashur, dukesh e lodhur tani. Më lërë të gatuaj ushqim dhe të laj rrobat për ty. Andrea pa që mamaja kishte dhimbje dhe e përqafoi. Mami, ka qenë e mundimshme për ty në ditët e mëparshme. Më lërë t'i bëj unë të gjitha. Nëna e gëzuar tregoi me gishtë Andrean dhe u tha fshatarve se ishte vajza e saj. Goblini humbi kështu që u zëmërua. Ai tregoi veten e tij të vërtetë dhe sulmoi Andrean, duke i drejtuar një magji në gjoks. Për fat të mirë, Andrea mbante ende dhëmbin me vete. Magjia e goditi dhe reflektoi. Goblini u godit nga magjia e tij dhe bërtiti me dhimbje para se të zhndrojë në pluhur. Goblini u shkatërua përgjithmonë. Fshatarët patën përsëri një jetë të qetë si dikur. Andrea dhe mamaja e saj u përqafuan fort me njëra tjetrën dhe lotët të ranë në paqet e tyre. Që atëhere, ato jetuan një jetë të lumtur dhe të qetë përgjithmonë. Kush tha se nuk mund të ketë një lidhje emocionale midis dy specieve të ndryshme? A do të kishte ndonjë gjë interesante nëse do të kishte një lidhje të tillë midis njerëzve dhe dragonjve? Le të shikojmë episodin e sotëm me prallat e Voas. Historia ndodhi në mbretërinë e bukur dhe të pasur Elias, ku jetonin mbreti mençur dhe i shkëlqyer Bazili dhe mbretëresha e bukur dhe dashamirëse Alba. Ata ishin të respektuar dhe të pëlqyer nga banorët. Të dy sollën në jetë një princeshë të bukur, Esther. Një ditë, mbreti Bazil dhe ushtarët e tij shkuan në pyll për të gjuajtur. Për shkak se u përqendruan në ndjekjen e një dreri,
mbreti humbi në një mal ku flinte një dragua. Me që ishte shumë i befasuar, ai pushoi së ndjekur i drerin, i cili e bëri kalin të rënkonte nga frika. Njeri, çfarë po bën këto? Zotëri, nuk e dija që ky ishte territori juaj, thjesht kam humbur këtu. Do të iki tani. Më pas, mbreti u përpoq të mos ndryrynte në gjumin e dragojit, por ai vazhdoi të kthehej në të njëjtin vend. Zotëri, mund të më tregosh rrugën për të dalë nga ky pyll? Unë do të shpërblej me shumar dhe argjend. Nuk më duhen. Gjithsesi, jam mërzitur këtu vetëm. Nëse sjell fëmijët e tu për të miqësuar me mua, unë do të tregoj rrugën. Vendi nuk mund të jetë pa mua. Nëse është kështu, gjithçka do të shembet, do të shfaqet kaosi. Unë kam një vajzë, por ajo është shumë e vogël tani. Kur të rritet, do ta sjell këtu. Mos më lër të pres shumë. Po. Mirë. Vetëm duhet të shkosh drejt në këtë drejtim për të dalë sigurt nga ky pyll. Duke u kthyer në jetën e përditshme, mbreti haroi gradualisht premtimin e tij ndaj dragojit. Ata shpejt e fejuan Nestorin me Alexin, princin e mbretërisë fqinje, që kur ishin fëmijë. Koha fluturoi. Princesha Ester u bë e pjekur dhe e bukur. Kur ishte 17 vjeçe, ajo takua dhe ra në dashuri me princin Alex për shkak të elegancës së tij. Ajo dhe Alexi fillimisht ran dakord për të fejuar, dhe pasi Esteri të mbushte 18 vjeç, do të bëhej më njëherë martesa. Njerëzit e Elias zbukuruan të emocionuar kryeqytetin për të përgatitur për dasmën e princeshës, sepse ishte vetëm një javë para datëlindjes së 18 të Esterit. Shiko sa bukur, njerëzit festojnë datëlindjen time. Ha, në ditën tonë të dasmës, gjithçka do të jetë edhe më e mrekullueshme. Esteri kaloi një datëlindje të lumtur të 18 me dashurinë dhe bekimet e të gjithëve. Ajo mezi priste ditën kur të martohej me personin që donte. Gëzuar datëlindjen, princeshë. Gëzuar datëlindjen, gëzuar 18-vjetorin. Madhëria juaj, a jeni mirë? Mbrëm pata një ëndër të çuditshme. E mban mend dragojin që përmenda më parë? Mbrëm u shfaq në ëndër dhe tha se do të vinte të nesërmen dhe do të merrte Esterin. Nuk mund të bëjmë asgjë tjetër? Ajo është gjithçka për mua. Ajo është gjithçka edhe për mua. Kërkoj u shpejt përgatisin shumar. Shpresoj që ai dragua të mos synoj me Esterin. Në mesnat, pikërisht kur princesha Ester mbushi 18 vjeç, dragoi u shfaq papritur në festën e saj të datëlindjes. Ndodhi shumë e papritur, sa që të gjithë në dhomë ishin në panik. Më në fund të erdhi kjo ditë, sipas premtimit. Babi, çfarë po ndodh? Të lutem, kemi vetëm një vajzë, për sa kohë kursen, mund t'i jap shumë bijuteri. Atë ditë pranove që të vinte princesha me mua. Edhe unë pranova ta prisja deri në moshën 18 vjeçare. Pra tani do të shkelësh fjalën. Bubullimat dhe vetëtima shpërthyen në qiell. Dragoi shfryu zjarr për të sulmuar mbretin, mbretëreshën dhe njerëzit. Të lutem, mos i dëmto më njerëzit, jam dakord të shkoj me ty. Kjo ishte, më ndiq mua. Ester! Me të mëritur në malin e dragojit, Esteri u befasua sepse përveç dragojnve, ishte gur të panumur të rumbullakët, që rotulloheshin sa ndej këtej për të punuar për ta. Ditë e para të jetës në male me dragojnë, Esteri ndje shumë e trishtuar. Gjatë ditës, ajo kalon dhe kohë duke u njohur me njerëzit pelte. Edhe pse nuk mund të flisnin, ata përsëri përdornin gjestet e lezetshme për të komunikuar. Por natën, ajo zakonisht qante për mallin dhe mungesën e Alexit të saj të butë dhe elegant. Megjithatë, pasi jetoi atje për një kohë, Esteri kuptoi se dragojnët nuk ishin aq të frikshëm sa mendonte.
Ajo përgatiti një vend të këndshëm për të qëndruar në mal dhe madje solli lule të bukura dhe fruta të ëmbla për ta ngushëlluar. Kjo është arsye pse Esteri vendosi të provonte të fliste me dragonjë. Zoti dragua, faleminderit. Mund t'ju pyes diçka? Mirë, vazhdo. Të dy filluan të flisnin më shumë me njëri tjetrin. Dal nga dal, Esteri kuptoi se ta ishin çuditërisht të pajtueshëm. Kur të dy afroheshin më shumë me njëri tjetrin, ndonjëherë dragoi e linte të ulej në shpinë dhe ngrinte në qiell për të parë gjithçka në tokë. Esteri ishte më e lumtur dhe buzëqeshte më shumë se kur me dragonjë. Në mbretëri, Aleksi ishte ende duke planifikuar, duke kërkuar mundësinë për të shpëtuar Esterin. Më në fund, Aleksi arriti të zbulonte se ku e mbante ai dragua të fejuarën e tij. Un kam një plan të përsosur për të rikthyer. Ester, më prit. Një ditë, duke ndjekur rrugën e shtruar, Aleksi shkoi në mal për të gjetur Esterin. Për fat të mirë, Esteri u gëzua shumë kur pa Aleksin, por papritur ndjeu një ndjenjë keqardhje, kur i deshte largohej nga vendi dhe të qëndronte larg miqve që sapo kishte takuar. Ester, mbreti dhe mbretëreshës i mungon çdo ditë. Eja shpejt me mua, nuk na mbetet shumë kohë. Esteri u mendua për një kohë të gjatë dhe fjalët e Aleksit e zgjuan atë. Ajo me të vërtetë donte të shkonte në shtëpi. Me të mbërritur në mbretëri, shumë shpejt më vonë ajo kuptoi se mbretëria ishte kthyer në një vend të shkretë dhe të rënuar. Shiu i vogël duke se sinjalizonte një ogur të keq. Duke hyrë në pallat, ajo pa se prindërve të saj u ishin vendosur pranga. Esther! Alex, çfarë po ndodh? Nuk është mjaft e qartë? Fejisa jonë u organizua për të më vënë mua në kontrolin e kësa mbretërie sa më shpejt që ti ishte e mundur, por ti më le për atë dragua dhe më prishe planet. Madhëria juaj, në fund të fundit unë jam dhëndri juaj, por tani që princesha Esther nuk është më këtu, a duhet të më kaloni mua fronin? Çfarë po thua? Kjo është, ju nuk mund të mbanit princeshën, kështu që në të ardhmen kur ai dragua të kërkoj këtë mbretëri, do t'i jepni të gjitha? Si guxon të thuash kështu? Apo gjithçka që dëshiron është froni im? Pas shumë vite shpritje, më në fund përfundoi duke lënë princeshën të shkojë me dikë tjetër. Mendon se duhet të pres më? Ruje, nxitoni dhe arrestoni Aleksin. Ai është ngritur kundër meje. A mendon se njerëzit do t'i besojnë një mbreti që shet vajzën e tij? Ruje, mbreti ynë do t'i jap dorëçi nga froni për shkak të gabimeve të tij. Atëherë unë do të marrë mbretërin. Le ta kthejmë mbretin ton të respektuar në familjen e ti. Arestoheni dhe qoheni në salën kryesore. Oh, kjo është e drejt. Sa për Esterin, e di ku është dhe do t'ju bashkoj së shpejti. Atëherë do duhet të zgjithni dorëzoni këtë vend, ose do të umbisni vajzën tuaj për gjithmonë. Ti mos e lëndo atë. Thjesht duhet të pranosh të më japësh fronin. Esther, e di, për të mbajtur të sigurt, mbreti ym pranoi të më jap mua fronin. Do të jetë vetëm çështje kohe përpara se të arrihet. Esther ishte shumë e inatosur, por nuk ishte aq e fortë, kështu që nuk mund të bënte asgjë, por vetëm të burgosej si prindrit e saj. Pasi dragoi u kthye, duke parë Esterin të zhdukej, ai fluturoi në mbretëri i zemëruar. Jam gati të përballem me ty. Njeri, më kthe shpejt princeshën Esther. Ish mbreti mund të dorëzoj, por ne nuk mundemi. Të gjithë, sulmoni. Të dy palët luftuan shumë fort. Edhe pse ishte përgatitur para praktisht, por me forcën e njeriu të zakonshëm, Aleksi nuk mundi do dragojnë. A ishte gjithmonë në rrezik. Pa pritmas, duke dalë me një plan, a i dërgoj ushtarët për ta sjellë princeshën në kështjellën e lartë. Esther i ytë është në anën tjetër. Do të mund të shpëtosh në kohë? Duke par personin që dashuron të e në rezik, dragoj nëzitoj të shpëton të princeshën. Alex shfrytëzoi këtë mundësi për të kërcyer dhe për të goditur fshehur azi nga pas dragojin. Ullërima e dragojin nuk ishte me frikshme. E rëzoj Alexin dhe më pasëra. Duke par këtë, Esther i qau dhe e përqafoi dragojin. Dragua, të lutem mos më lër, të lutem, më fal që nuk të besova.
Dragoju do besua gjithnjë më shumë. U përpoq të shikonte princeshën për herë të fundit dhe më pas u zhndruani. Nëse je mirë, mjafton për mua. Ha? Jo, jo, mos më lër. Ester i qau me i dërin, ishte dëshpëruar nga vdekja e dragojt. Për mrekulli, urlotë dhe sa e ran bihi, një dritë shkëlqeu. Iri gradualisht u bashkua dhe u zhndrua në një djalë të ri të pashëm. Në fakt, unë isha mbreti një mbretërie, por për shkak të personalitetit tim krye egoist, u mallkova të zhndrohesha në një dragua. Vetëm kur të dini vërtet të doni dhe të sakrifikoni për të tjerët, do të ktheheni në qenie njerëzore. Ester i u gëzua pamas kur e dëgjoi këtë dhe e përqafoi. Pasi pa në humbjen e Aleksit, ushtarët që ndiqnin atë u shturën shpejt, duke u bindur fjalëve të princeshës Ester. Të jap një shans, arrestoni këtë tradhtar, gjithashtu lironi shpejt prindrit e mi. Aleksi u mbi ndjenjat dhe kur hapi syt, tashmë ishte në burg, bashkë me tradhtarët e tjerë që prisnin ditën e gjykimit. Falë shpëtimit dragojt, e gjithë mbretëria u kthye në paqe. Iri u takoi mbretin dhe mbretëreshën për të kërkuar martesën me Esterin. Dhe sigurisht, mbretit e mbretëresha ran dakord të dy. Esteri përqafoi prindrit e saj për të thënë lam të mirë. Dolmenët gjithashtu u zhndruan përsëri në qytetar dhe shërbëtorët. Esteri dhe mbreti pashëm jetuan qatere të lumtur.